Sipas agjencisë lajmeve Reuters, Shqipëria nuk mund të shpresojë në nisjen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian, sipas këndvështrimit të kancelares gjermane Angela Merkel. Kjo e fundit ka shtuar se është e nevojshme që të miratohen të tjera reforma. Samiti I Bashkimit Evropian të njëjtën dhe të premten do të merret pikërisht me këtë çështje. Gjermania dhe Bashkimi Evropian do të mbështesin qeverinë e re në Tiranë në përpjekjet e tyre për reforma, veçanërisht në luftën kundër korrupsionit. Nga ana tjetër, Athina zyrtare ka përkrahur në takimin e djeshëm të ministrave të jashtëm në Bruksel dhënien e menjëhershme të statusit kandidat për antarësimin e Shqipërisë. Kjo është konfirmuar nga deklarata për shtypje ministrisë së jashtme greke, sipas të cilës ministri Venizelos ka udhëzuar ambasadorin e Greqisë në Tiranë që t'ia komunikojë këtë qëndrim qeverisë shqiptare. Gjithashtu pala greke ka vendosur që vendimi për dhënien e statusit Shqipërisë të diskutohet në qershor 2014, para përfundimit të presidencës greke. Në njoftimin e ministrisë së jashtme greke, shprehet gjithashtu gatishmëria e Greqisë për t'i ofruar Shqipërisë çdo mbështetje, me qëllim që të përmbushen kushtet që janë vënë vendit fqinj nga Bashkimi Evropian.